I tha, a ky tha, unë jam, tha shumë ma një emër, tha, unë mendoj, tha Hygerta. Tha, edhe pse s'du hiq, tha, po tutna për faktit, edhe thash, hajde për lidhem. Thash, nëse del Hygerta, thash, unë e ty mu kur nuk të afrona, as nuk të nguci, as nuk të afrona, as hiq. Rewardin. Thash, nëse del Ibro ose Nailiri, thash, ti ki më kënu mu për natën krevet. Jo dhe ke s'lidhna. Jo dhe ke s'lidhna me ty. Se unë erdha të me menu diçka se më të Me vë bast, po, me vë bast. Unë tash hajde të lidhem, po, unë tash hajde të vojmë bast. Unë kujtova se the, domethënë, hajde të lidhem që hajde po futem bisedë. I thash hajde me vu bast. Po unë thash nëse del Hygerta, unë ty s'kom me të fol hiq, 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 nuk llogaris që ekziston. Thash nëse del njëri për këtyre dyve, ki me më kënu të veshi. Çdo natë para se me flej. Se hëngri, e? Po, ose se ka hëngër, se ka menu që bën s'po del ti, apo si flas mu, ose ka thonë me bo me dal njëri për këtyre dyve duhet mi këtu për natë kësaj. Që më më duhet? Jo, ama duhet... Realisht, ka njëherë Kushtrimi për dyshon që më të boloj me Kushtrimin. Po, unë s'jam të boloj, nuk e di, s'mundet mi vëj që s'jam të boloj. Edhe unë jam tipi që e shprej dashnin, në përgjithësi të njerëz. Duket, unë e dalloj për shumë. Të njerëz të shprehi shumë. Unë e dalloj. Momentin që se du dikon se du, nuk muj më kon fake. Për shembull, ka njerëz që se më ngjisin këtu, edhe me kanë me ngjit vrehet me njëherë, mund është mi dallu, jam shumë e lexueshme kështu si tip. E vrejnë. Ja, unë jam çik më sociale, po edhe unë edhe dua njerëz selektiv. Selektiv, domethënë, me ata që du të rri gjatë, ose të kaloj kohë. Se këto përqafimet, tani një story, këto nuk i du hiq. As unë. E domethënë... A të besohet, unë kam shoqen e ngushtë, që e kam, jo familje, po e kam, domethënë, jetën time, gocës time, nënës time janë lënë dorë, siç e kam lënë dorë tani. Dhe nuk s'përqafohemi ne ose zemra shpirti ndë këtej. Ama e dim, domethënë, ça, po, ça marrëdhënie Çfarë vlerë ka shoqënia? Po nështë varet edhe prej personit, që unë jam shumë të përqafus, për gjithçka. Jo, edhe unë e vrejna si tip kur e du dikon, po nuk jam tipi që vit përqafi kur e ni. A dhe të më hes përqafi një herë? Po. Përqafi një herë, se e ni. Po nuk jam tipi që muj ma me të përqaf gjitha sran. Po. Ose për shembull të në lojë, mi shfrytzu tash. Unë a jam bo me labin kësh, kajti son të labi për motrën që u martu me zezak, tash a din mi u afru mi përqaf. Jo, Ose Hygerta, unë e pash Hygerta të konën prime që ka kajt. Unë s'u qova, nuk s'livita, po vjen momenti ku në rri vete me Hygertën edhe ja thëm ato që e ni. Me që me bone skandale, s'kene. Filloj qante, vetëm dorën e dhash. Edhe atë për respekt të momentit edhe kaq, as që bëhet fjalë. Jo, unë u qova me kap me qitë jashtë. Edhe unë e di çka ka me bo ky për storyn teme. A i tha në Ilirit me këshit helm, ke helmu njerëzit. Jo, ky për storyn teme, qaq shumë ka me kajt, qaq shumë ka me bo skena. As ka mi lonë me mu afru. Kur se du, se du, o vlla. Me atë veprim që ka bërë dje një. Për ma shtinë në loj mu familjen, për ma shtinë në loj mu gjyshën e vdekme, njërin që më ka rritë, më ka shkollu, më ka pru që të ku jam. E të merë. Edhe unë aty me i fol, unë se llogaris që ekziston, nuk e llogaris. Njeri ndyrë, tamam njeri ndyrë. S'kom punë ta me në visa do një. A dreqi lojë. Thash mu Beogradi... Unë për vrej që për mundohet me të mirë më mua. Thash mu Beogradi ma ka pështu jetën. E di si është ai? Kemi neve... Kesh e ngjesh. Qesh e ngjesh është për ta thënë me kulturë. Aha. Se ne kemi me tra shpatullat edhe... Jo, se ky herë vjen, të merr informata për ty. Do, ja, dhe unë këmbët për Me konë që jep. Po, vjen ky herë, që ashtu mendon që funksionon, lyp me nxjerr diçka për teje, atë ku të nxjerr ta shfrytëzon. Y, ta shpedi unë që pas ta me bo, pas ta me më afru me të dhe me Ore, ai edhe sot ma bëde më kështu me, e? Po, jep ja këtë informatat kësh. Si? Pas ta mu afru me të dhe me jep informatat gabume. Edhe më Bravo. Aj, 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 vesh të bona kreativ, tash si Ibro kreativi. E, ma bëde sot më kështu. Në prime, thash, cica, tha shumë i ki qitë. A din, tha, mos ma merr për të keq, tha, po të doken shumë. I ekzagjerum fistoni, jam din. Thash, po e di, thash, atë hallë po ta dhënë. U, pe, e në qka, pe lidhi me... E ma vetën Pe lidhi me banorin e Rina, i sen. I lynë po thojt. Po që musliman është ai. E, e, i ka shkru emrat e djemve në thoj. Do me thonë... Se i ka për të duk o shpirt. Për, për mu duk dhe po. I ka për të duk. Mas në fe, aty, unë e di në fe. Unë i kam super fetar djemt e dajës në Mitrovicë. Super fetar. Momentin që na dalim dreka darka që i thirri unë, se që shkoj te ata me, me bujt, me flejt mhm. ata. Po. Më thonë sa sa dojmë shumë, po nëse mundesh mos me pi në prezencë me një, edhe respektoj. Po. Edhe nuk pi kur jam në tavolinë me ata, ose kur të vinë te unë në shpi, nuk pi alkohol, kur janë ata aty. Sa as gëzuar nuk ta bojnë. Ky për vje për ta, për thonë, kur ma bojnë ky mu natën e parë gëzuar, unë i thash ti si musliman gëzuar nuk, po. nuk takon me ma bo, me alkohol. Kjo është mashtrus. Është tamam mashtrus. Kjo është shumë mashtrus, vallajn. Edhe nuk ka... Gjynah që e përdor fenë, është i fenë në këtë mes. Këtë sot që e përmena. Shumë gjynah. Thash nëse thirrësh në emër të fesë, atëherë dush me di që feja ta ndalon promovimin e alkoolit dhe gjenerimin e femnës. Unë e pajsha kur ke neja, edhe në që ke bijën të këcy. Manjak. Si babëzitur. Manjak. Ik more, ik more, ik ja ta sy vlla, ik del pej nejës, nëse vesh i thirrës fort. Mu merr, masi e boni këtë debatin me mu, e merr më shtin në dhomë në lavanderi, edhe më thot, e kum pas për me të ngrit, me të çu pej gjumit, se di që prej debatit ton, të dojnë shumë gra jashtë. Thash labi mu më dojnë njerëz edhe para teje. Do më thonë, unë jam këtu për një arsye, se e kam një rreth vogël temin, që më njohin. Edhe tha, e kam një ide, tha, a ta bujmë tha një lojë, unë e ti, tha, po mos i trego, tha, kërkuj, unë thash jo kushtrimit pja tregoj. Se unë isha tu tall me ta. Po. Edhe pak realiste, kështë që me demek. Jo, jo, unë në lojë me to nuk bëj, po me di që des. Unë e pe di, po ti për me po ma e besushme. Si pas ke thonë një ka gjithë, po, po, po. Ajo, jo, as kushtrimi, thash, ja, thash, me kushtrimin lojë, thash, s'muj me bo. Se do isha me ditë ku ka mhm. lojën. Tha, po po, tha që po zihemi unë e ti, edhe le ta beson shpia, tha që kemi unë e ti, do më thonë, konflikt fort. Thash, ta diskutojmë për kushtrimin një herë, thash, mas ne folim. Edhe, unë po i thom kushtrimi, thash, më tha që shu, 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 labi. Mm. Edhe unë, diçka në tavolinë, diçka unë ja ktheva, dhe po më thotë, jo, sonte, jo, mos u kap. Tha se s'jam emocionalisht mirë, tha, e lojmë për nesër. Thash, po s'e kam lojë. Menoj që, menoj, fillova mi bo lojë, me të. E kur u ka pa në musulmu, a mujt ta dhone mi thonë, a mujt ta dhone mi thonë labit, ku mujt të dhone shumë mirë mi thonë labit, po ti çfarë gjuhe ta flet motra në shpi, a flet si afrikant, a flet si shqiptart, a flet si gjerman. Po, raciste. Po ti 5 vjet s'i ke fol motrës më budall. Se është martu me njeri me ngjyrë. Po më tregon mu racizmin? Ose mi thonë nipat. A din me të folë shqip, nipat? A din me dash mi lujt lojën e flliqt ti? Mm -hmm. A përmend ke mu gjyshën e dekne. Ti tha vetë ta përmena, ti tha vetë e qite. Ha? Uji. Me siguri. Po a uji a tushi, a çka? Po kalo, ka dush, do thotë që ka ujë. Ose që ajo, ose naj maqinë e rrojës. A mos e të tërë flokë? Edhe ajo mund ndodhë. A maqina, qa u bu? Ja, po do fka që sen me menu në ka gja mirë, se më i me bu një gjurë Njëjtë, edhe më shkurtër, për shembull, unë ja dhash një, një menim sot, po? se mu doke tepërt, pa make-up artisteve dhe grimereve, këtë koni të ki kana gjegj, kana gjegj, kana gjegj. Jo. Mu jo, jo, jo. Leotrimit edhe... Këti, Lundrimit edhe Klodit, se Leotrim, pinatës po më ka me Leotrim. Pse ju theke këti nuk kana gjegj? Demek që si femna jeni. Edhe thash, kur ta jetu gabu, thash se jetu i bullizu. Masnit mu gjujt mu, se prita pi teje me Zot madh. I thash, kur që të cohesh... Kanë knas grimeret. Isha, isha, aty isha. A, ke ti aty ku i thash, kur që të cohesh, fol me mu qetë. Mos fol tash me mu. Marrëdhënia e këtyre të dyve mua më duket shumë e dyshim. Kuj? E Labit dhe e Shkurtës. Shumë. Hin, këta hin me shpatë në krah të dytë. Se nuk mund të jetë. Pam, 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 pam. Kam kaset, edhe tani rri gjithë kohës. Labi më shumë e shkurtër. A disa shumë i shoh bashkë? Po, Edhe ku e i shoh bashkë kur jam vetë. Ai sonte, po, pra, dhe vetëm. sonte këtë konte ki shkurta, shkurta. Për me najt. Atëherë si? Se unë e provokoja, flitsha. Nuk kthente asnjë përgjigje shkurt.